Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kanalin tim Rajana Kitchen. Sot do të përgatisim bashkë një tortë që mund ta përgatisni edhe juve për ditëlindjet e familjarëve tuaj, për festat e fëmijëve apo edhe për raste të ndryshme dhe ceremoni familjare. Unë këtë tortë e përgatita për ditëlindjen e vajzës sime kur ajo mbushi 3 vjeç. Prandaj ju them me siguri që si nga pamja, edhe brenda kjo tortë është e mrekullueshme. Ndoshta kur e shikoni në pamje ju duket paksa e vështirë që ta përgatisni në kushtet e shtëpisë, ose ndoshta do mendoni që nuk keni as mjetet e duhura. Por edhe unë, përveç një mikseri për kremin dhe një spatule ose thike, nuk kam përdorur asgjë tjetër për përgatitjen e kësaj torte. Do ta shikoni edhe procesin hap pas hapi dhe jam e sigurt që shumë kollaj do ta përgatisni edhe ju një tortë të bukur në shtëpinë tuaj. Le të nisim nga puna. Në fillim do të përgatisim patispanjen. Do të përgatisim 2 patispanja. Për patispanjen e parë në enën e mikserit elektronik, ose mund ta bëni edhe me mikser dore, do të hedhim 3 kokra vezë dhe do të shtojmë edhe 6 lugë sheqer. Pra për një kokër vezë do të hedhim 2 lugë sheqer. Do t'i rahim vezët me mikser derisa të krijohet një shkumë e madhe dhe me shumë volum. Në fillim do të përgatisim vetëm një patispanjë dhe ndërkohë që patispanja e parë piqet, atëherë do të rahim vezët edhe për patispanjën tjetër. Pra në total për këtë tortë ju duhen 6 vezë. Ju mund të veproni si puna ime, pra t'i bëni patispanjat veç e veç dhe harxhin ta ndani në 2 pjesë të barabarta për secilën patispanjë. Ose nëse doni mund ta bëni patispanjën në një kallëp të vetëm, pra të bëni vetëm një patispanjë dhe nëse bëni vetëm një të tillë, atëherë 6 vezë do t'i rrini së bashku dhe harxhin që unë kam përdorur për 2 patispanja, ju e bashkoni tek një e vetme. Kur vezët i rahin mjaftueshëm, pra do të shikoni një masë me volum të madh dhe shkumoze, është gati që të hedhim miellin. Miellin do e sitim pjesë. Unë kam përdorur në total për një patispanjë 6 lugë miell, pra për një vezë kam ruajtur raportin 2 lugë miell. Tek sita kam shtuar edhe 2 lugë me kakao dhe 1 lugë me baking powder, dhe të gjitha bashkë i sitim pjesë tek mielli. Më pas me ndihmën e një spatule e trazoj miellin nga poshtë lart në mënyrë që të mos u mbasim shumë volumin e vezëve, dhe kështu do të veprojmë derisa të mbarojmë të gjithë miellin. Miellin e sitim pasi kështu del më e mirë patispanja. Të gjithë përbërësit duhet i keni në temperaturë ambienti. Mos harroni që kjo që shikoni në video është procedura vetëm për përgatitjen e një patispanje. Pasi kemi trazuar mirë miellin dhe të mos ketë më kokriza, do e hedhim masën te kallëpi që është me hapje anësore, në të cilin kam shtruar një letër përpjekje dhe anët nuk i kam lyer me asgjë, pra as me vaj dhe as me gjalp. Dhe e fusim në furrën që e kam nxehur që më parë në 180 gradë Celsius. E fusim patispanjen dhe e lëm që të piqet për 30 minuta pa e hapur furrën. Ndërkohë që pjekim patispanjen e parë, do të rahim vezët për patispanjen e dytë. Pasi kanë kaluar 30 minuta, e heqim patispanjen dhe e lëm që të ftohet për 2 minuta. Dhe më pas i lëvizim anët e kallëpit. Gjithashtu dua t'ju them që minutazhin e pjekjes e bëni sipas furrës suaj. Furra ime për kaq minuta e pjek shumë mirë dhe në fund e shohim dhe me një thik ose një hujnë dhëmbësh nëse ka kulluar apo jo. Kallëpi që unë përdora është goxha i madh, është për të bërë një patispanjë të madhe, por unë preferova që të përgatis 2 patispanja edhe pse kallëpi ishte i madh. Prandaj dhe do të shikoni që tepsia nuk është mbushur plot kur unë e hoqa patispanjën nga furra. Por nëse do t'i kisha hedhur të gjitha vezët dhe përbërësit e tjerë dhe të kisha përgatitur vetëm një patispanjë, atëherë do të shikoni që tepsia do të ishte mbushur plot. Gjithsesi, nëse ju vendosni të bëni 2 patispanja, mundohuni që të zgjidhni një kallëp të vogël ose mesatar, ose nëse keni në shtëpi vetëm një kallëp të madh, atëherë përgatisni vetëm një patispanjë. Pasi lëvizim patispanjën nga tepsia, e lëm që të pushojë mbi një tel kuzhine dhe e lëm që të ftohet mirë për disa orë. Më pas do e presim me një thik në 2 pjesë të barabarta. Kështu do të veprojmë edhe me patispanjën e dytë, dhe pasi janë ftohur mirë pjesët, i mbështjellim me qese kuzhine dhe i lëm që të rrinë ashtu derisa të bëjmë kremin. Tani do të përgatisim kremin.
Për kremin unë kam përdorur 600 ml pana ëmbëlsirash ose hopla, të cilën e hedhim në një tenxhere dhe e vendosim në zjarr që të ngrohet. Kur pana nxehet, pa e lënë që të marrë val, e largojmë nga zjarri dhe i hedhim 200 gram çokoladë me kakao ose një çokoladë të plotë. Dhe i hedhim gjithashtu dhe 150 gram me çokokrem Nutella ose 3 lugë gjelle plot. I trazojmë mirë derisa të treten dhe më pas masën e lëmë që të ftohet mirë në frigorifer. Kur kremi pana është ftohur, e hedhim tek rasti elektronik dhe e rrahim derisa të bëhet një masë kremoze. Dua t'ju them këtu që nëse përdorni një çokoladë një cilësie të mirë, atëherë kremi ju del shumë i mirë për veshjen e tortës. Por unë nuk gjeta një çokoladë një cilësie shumë të mirë dhe kremi, siç do ta shikoni në fund, do dalë shumë i butë dhe me këtë krem është e vështirë ta veshësh tortën. Prandaj unë kremit që përdora i kam hedhur edhe gjalp për ta forcuar më shumë dhe për ta lidhur si krem. Pasi e rrahim panën mirë dhe kremi është gati, e heqim nga mikseri dhe tani do të përgatisim pjesën tjetër të kremit. Por edhe me kremin që përftuat nga rraja e panës me çokoladë, mund ta vishni tortën. Por vetëm se do keni shumë vështirësi gjatë punës. Prandaj edhe unë kam përdorur afërsisht rreth 150 ose 170 gram gjalp për ta forcuar më tepër si krem dhe për të lehtësuar punën tonë gjatë kohës që dekorojmë tortën. E rrahim pak gjalpin në fillim për disa sekonda. Më pas i shtojmë edhe 5 ose 6 lugë me sheqer pluhur dhe e rrahim sërish edhe për disa sekonda të tjera. Dhe më pas do t'i shtojmë pjesë kremin që kemi rrahur që më parë të përgatitur nga pana dhe çokolata. Nëse ju mendoni që e bëni dekorin dhe veshjen e tortës vetëm me kremin pana, atëherë mos ja shtoni hiç gjalpin dhe e vishni tortën veç me kremin që përgatitëm nga rraja e panës me çokoladën dhe çokokremin. Por edhe nëse ja shtoni gjalpin, përveç se e bën kremin më kompakt dhe të lidhur, në fund fare kremi merr edhe një shije më të mirë, por ju veproni si të keni dëshirë. Dua t'ju them që gjalpi duhet të jetë gjalp i marketit, pra i blerë siç janë ato kallopet gati në formë drejtkëndore. Mund të përdorni gjithashtu edhe margarinë nëse dëshironi, por nuk duhet të përdorni gjalp të bërë vetë në shtëpi, pasi ai lëshon ujë dhe ju prishet kremi. Kremin e panës do e shtojmë pak nga pak dhe duke e shtuar do ta rrahim vazhdimisht kremin. Kështu do të veprojmë derisa të përfundojmë të gjithë masën deri në fund. Dhe do të vini re që në fund fare kremi që përftohet është një krem shumë i mirë. E shikoni dhe vetë në video, një krem kompakt, i lidhur dhe tani që kremi është gati, i kemi shumë kollaj dekorimin e tortës. Pasi një krem i mirë është gjysma e punës. Sa mbarojmë kremin do të nisim dekorimin e tortës. Pra nuk e fusim në frigorifer kremin pasi ka gjalp dhe do të forcohet edhe kjo gjë do të na vështirësoj punën gjatë dekorimit. Vendosim pjesën e parë të patispanjës dhe me një furçë e lyjmë me pak qumësht. Në total për gjithë tortën do përdorim 1 filxhan kafeje me qumësht. Mund të përdorni edhe lëng frutash ose sherbet. Mbi pjatën ku do bëjmë dekorimin, mirë është që të vendosim anash disa litra kuzhine në mënyrë që gjatë dekorimit të tortës mos na bëhet pis pjata. Dhe pastaj do i vendosim kremin duke e mbushur mirë me krem. Unë i kam vendosur në mes tortës edhe banane të prera, pasi kjo ishte dëshira e familjes sime, por ju mund të përdorni çfarëdo fruta që dëshironi. Dekorimi i një torte është edhe pjesa më e bukur të dashurmiq, pasi ju mund të shfrenoni fantazinë tuaj dhe ta zbukuroni si të keni dëshirë. Si për kremin do vendosim pjesën e dytë të tortës, të cilën e lyejmë sërish me qumësht. Vendosim sërish krem dhe banane dhe kështu veprojmë deri në fund sa të na mbarojmë pjesët e tortës. Kur kemi arritur tek pjesa e fundit, lëm pak krem edhe për veshjen e tortës nga jashtë. E veshim tortën edhe nga jashtë me krem dhe ja ku kemi një tortë gati. Tani tek veshja që i bëni tortës nga jashtë, nëse keni më shumë mjete në shtëpi, e sistemoni më mirë kremin dhe i jepni një pamje edhe më të bukur. Por duke qenë se unë kisha diçka tjetër në mendje dhe mjete kush e di për përgatitjen e tortave në shtëpi nuk kam, atëherë vesha shumë thjesht tortën nga jashtë. Pasi dekorojmë tortën, e fusim në frigorifer për të paktën 1 orë dhe ndërkohë do përgatisim ganashin për t'ia hedhur sipër tortës.
Për këtë në një tenxhere hedhim 100 ml pana ëmbëlsirash dhe kur ngrohet i hedhim 200 gram çokoladë dhe e trazojmë sa shkrinë mirë. Para se ta heqim e shtojmë dhe një lukë me gjalp për ta bërë masën sa më kremoze. Mos harroni, pana duhet të ngrohet në temperaturë të ulët. Pasi ganashin e kemi gati, e heqim dhe e lëmë që të ftohet pak minuta. Pasi nëse ja hedhim tortës të ngrohtë, do të na shkrijë kremin. Kur ganashi me çokoladë është ftohur, por jo që të ketë ngrirë, duhet që të jetë akoma kremoz, e heqim tortën nga frigoriferi dhe tani do të nisim pjesën e fundit të dekorimit. Do t'ja hedhim ganashin me çokoladë avash avash. Unë nuk doja që të më dilte anash dhe prandaj e kam hedhur pjesë. Por ju nëse e vishni tortën nga jashtë pak më mirë dhe ja hidhni më pas ganashin sipër, në fund do përfitoni një tortë shumë të bukur. Pas ja hedhim ganashin, tani do të dekorojmë pjesët anësore të tortës. Për këtë unë preva një shtresë të hollë te njëra nga padispanjat dhe këtë pjesë keku e kam thërmuar me duar dhe e kam bërë shumë të imët. Pjesën e thërmuar të padispanjës ja ngjisim me kujdes ose me duar ose me një thik ose spatull në pjesët anësore të tortës. Nëse doni një tortë të mirë dhe të bukur, mirë është që një ditë para të bëni padispanjën dhe ditën e dytë do të përgatisim kremin dhe dekorin. Pasi nëse i bëni shpejt, nuk do t'u dalë ashtu siç duhet. Në vend të thërrimeve të kekut, mund të përdorni edhe biskota të thërmuara, ara ose lajthi të shtypura ose të thërmuara, copa çokolate, pra sipas mundësive dhe dëshirës që keni. Pasi e mbarojmë në fund, i heqim pjesët e letër që kishim vendosur dhe e fusim tortën në frigorifer që të pushojë derisa ta servirim. Unë sipër e kam servirur me disa lule shtrydhe, me që tani është dhe sezoni. Ju e servirni me çfarë të keni dëshirë. Më besoni që nëse përgatisni një tortë të tillë, do të lini një përshtypje shumë të mirë tek miqtë dhe familjarët tuaj. Provojeni të dashur miq dhe do të kënaqeni jo vetëm ju, por edhe familjarët tuaj. Tani ju keni mundësinë që tortën për ditëlindjen e fëmijëve tuaj ta përgatisni vetë në shtëpi. I hedhim dhe pak sheqer pluhur dhe në fund keni një tortë shumë të bukur. Gjithashtu edhe fëmijët tuaj do të gëzojnë jashtë mase, madje dekorimi i tortës me fëmijët tuaj është një kënaqësi më vete. Gjithashtu ju do të jeni të sigurt për ushqimet që ju jepni fëmijëve tuaj. Pamja brenda tortës është shumë e mirë, shija është shumë e mirë dhe torta shkrin në gojë. Pra si që thashtë të dashur miq, me shumë pak mjete, me pak përbërës, në fund fare do të përgatisni një tortë shumë të bukur në shtëpinë tuaj. Ndonse në pamje duket e vështirë, kur e përgatisni hap pas hapi, shikoni që përgatitja e tortës është shumë e thjeshtë. Madje edhe kur nuk keni mjete të posaçme për dekorimin e saj. Kështu që tani nuk keni më nevojë të blini tortat e fëmijëve tuaj, por ato mund t'i përgatisni edhe vetë në shtëpinë tuaj. Dhe në fund keni një tortë shumë të bukur, mjaft tërheqëse dhe nga brenda është fantastike, siç e shikoni dhe vetë nga videot. Pamja brenda tortës është shumë e mirë. Unë shpresoj shumë që juve t'ju ketë pëlqyer kjo recetë që unë kisha përgatitur sot për ju. Nëse po, ju lutem i jepni një like dhe gjithashtu ju ftoj të abonoheni në kanalin tim për më shumë receta të reja. Gjithashtu nëse dëshironi çdo të premte mund të më gjeni edhe te kanali tjetër Gatuaj me Rajanën. Nëse dëshironi mund të abonoheni edhe te kanali Gatuaj me Rajanën dhe çdo të premte ju do të keni mundësi të shikoni receta të tjera. Mua më gjeni gjithashtu edhe në Instagram si dhe në Facebook. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.